Rreth 150 familje në lagjen 4 të qytetit Korçës do të përfitojnë nga projekti shoqërisë ujësjellës kanalizime Korç për ndërtimin e sistemit të kanalizimeve të ujrave të zeza. Investimi ka nisur një ditë më parë dhe pritet të përfundojë për rreth 2 muaj, duke shtrirë rrjetin e kanalizimeve në të gjitha banesat, të cilat deri më tani funksionojnë me gropa septike. Drejtuesi i punimeve Iria Topulli thotë se investimi kryhet nga ujësjellës kanalizime Korç dhe ka një vlerë prej 16.8 milion lekë. Ky është investimi kanalizimit turat e zeza, sistemimi dhe lidhjet nga ky investim përfitojnë 150 familje të lagjes nr. 4. O dije filluam. Ky investim do vazhdoj 2 muaj. Sipas objektivave tona. Të gjithë lagja 4. Investimi është 16.8 milion lekë nga drejtoria e ujësjellës kanalizimeve. Banorët e kanë mirëpritur këtë investim i cili sipas tyre edhe pse vjen me vonesë është mjaft i vlefshëm. 25 vjet. Gjithë ky investim që është bërë këtë në lagjin e re nga shteti dhe nga bashkia s'është bërë asgjë fare. Komplet që këtu gjerë lart janë pa kanalizime fare. Me gropa njerëzit. Ja un kam shtëpinë çupës aty lart me gropa. Rast gjithmonë ata që vinë që shkarkojnë. Shumë i bravo i qoftë bashkisë. Po i bëri shumë mirë bëri. Do na shpëtoj. Po, mirë, si se ashtu të ato kanë me kanalizime i kanë, kurse nena i kanë berë. Lagja e re, pjesë e lagjes 4 të qytetit Korçës, është e populluar prej 25 apo 30 vitesh, por ende ka probleme që shqetësojnë banorët si në kanalizime, ashtu edhe në rrugë e shërbimet të tjera.